Che fa sta ombra? Ciao, va? Con ieri, guarda. Sono dite. Hai il gioco. Mi fa in vete, ci sei. Con che vesco oggi sta? Ovra. Un cuci che... Stai un cuci? Pacco. Ciao, va? C'è te, ciao, buona. Mi fa in vete, ci sei. Mir. Ciao, con tre. Ci col gioco, sto. Ma mi si Ma sono andato, mir. Mir, credo. Ol, dirte, mir. Cred, mir, te. Mashallah, mir, mir, super gioco. Ci spogalan? Po mirë, nuk është keq, tash njëri dikon adaptohet, mësohet pak, më kam orë molli për juve, për ty hala shashtris, na e dinë shashtris, na. Pa ho t'i dza. A shashtris është për një me avis, po po? Veç kërë jale është. A po? Juve veç jabë dhe nuk kriju, s'po lida, jo fena që e kum posi, më prish. A e prish me do, a përshajmë, nuk banë më ngut ka njëherë. Single në single te. Ku e dhe lishë jam të? Së ngëll asë një onë. Po jo, për momentin jam pa femën, vëlla, nuk është ajo femëna që dojlë apë emisionit për ta. Ngutë pak shpejt. Jo, së ngutë na në inën, e veç shkaj që ashtë. Po dhe, pishman si jam synë, merë e gjëmë nga mira. Po, pishman si bi, po ta është jetë a orë që sënë dinamike për zhvillohet. Shumë e vërtit. Nuk pi dihet jetës edhe gjithmonë këta të sinqertit. Sko lidhe, si të sinqertit si ata tjetë, krejt bujnë e inë. Jo, na vuj pak ma shumë se jena ma të sinqirë diqysh. Pja për vun? Unë e vuj vesh pëse jam e sinqirë me njerës shumë. A në skoli dhe s'hup kërë, gjithë të të nke me ndoj. Po thuan, ishala. Që a ndodhe me emision së mujtë me gjithë gjuhën e përbash, fatën e jetës? As njëherë. Pse? Se sho vetën me qatë atë jam qatë. Nuk jam për... Qa do të me posë bashkë në dhe të këshyra bi televizorit. Po dhe ti e konë qatë pjesë, apo dhe... Qa dhe të me bu nga, dhe të me shku në hona më këtë janë? Një pitar. Serezisht. Dhe më këtë. A pëshën se hala fulerant i njejtë këtë e mirë. Qa, hala e të menon që jenë fulerant a ku, pa një s'ko lidhe. E pëshën më të ishë fulerant për një me. Po që ashtu je? Kjo është pështu i pjajotë, më në kone gabu me. A gabën të? Po më rëna, njerëz jenë a krejt nga pojna. Po me di vërvej dhe qysh foleram së të ishë aty për më pëlqene kështë. A më më të mirë t'jan ata që kërkoj në falje. A ke po që shë kom nëllë takime po anë, në kërkoj folje, pa tjetër në njëm për aty në që kërkoj folje. Bile qatë shumë kërkoj folje, më kritikuj, në më thujnë, po s'ko gjithë kështë më falë, më falë. Ta është s'po kuptoja, me kërku folje, a më s'me kërku folje. Qëre, unë e kom nëllë takimin me erëzën se kom posë raportin shumë mirë, e ndje për bërq shpirt në urë dhe më vëllon ndërgjegja nëse se ceki që erëza më ka respektu pak ma shumë se te. Në ju pëse ti e ke që për ti e ki tipin që ashtu që sa dënë gjënjëzu është pak ma shtirë, a jo ma fri më ka pranu, po më për qatërheqën fizike që e këm posë për ty, në këm dollë me ty, tani jo, rigën e hupe takimin e dytë, i po të andë emocion, a ditë kërke ajo për në to të ardhshme, ti e dënë shumë mirë, unë jëmë për aty në djemë velas drona që s'këm qef me mbut shumë, e dësha që kini me mbut pak. Edhe u kriju që ajo situatë me Bajramin, edhe ato për hirtë sinceritetit, vetë këmë kriju atë situatë, vishë për mjë shmonë në rëzikut, se për të isha me të një ty të më thonë fëllirant, fëllirant, se tani kjo kalën diqka tjetër. A e ke po, a më nëshë më shty me zëtë, me zëtë së në shty është nësë në bindi me zërë që së jam fëllirant. Po të ashtë pëse se po ta mundë cimë të kalëzu, më shprej ma shumë, më të rhek ma shumë njoni me tjetëri, në arreshëm si si me na qitë me zërë, po. Jo, brez kërë ndajtë se... Po, vëlla, shku më ta ke mirë dhe ti fuk stila, unë e më qa me buj shkrejtë. Unë e qashtu jam edhe njetën kështu normal, jes lirona me njëherë qa me buj. Dëllën atë pusë, jetë u buhën, o, a petë është ashtë të të shabër t'ja, ke po? Ta hoki të zërë, po dhe të mu pusëtjat, kalëzëm sinqeresën, tani ajke po... Ty do lidhja jashtë. Nga më në kalëzova, sa shpani, më kalëzova, e, ca me lidhën, e, ca së smë ishon edhe me lidhën, më knoqë edhe me orë ty me tonu shashtërisa, së shkejke. Po kalëzëm sinqeresht, a jemi na i këna, a je të dosh më ndërtu diqka, me kryu diqka, a? Normal që unë menaj me ndërtu diqka, si qdo njëri, po jetës nuk i dihet. Na nështë a lidhe me dikon, po s'na e që dhe... Pa tjetër që bu. Normal që do të mundo. A një shola të rinë fodë, së di që a me thonë tjetën. Edhe ty shola, si që edhe te ki, po s'i di pa pëshen si ku një sigur, të dhe na së dim. Po edhe plëtëse shpajtu, na së dhe më kam vendën këtë më pajtu, po për të thëmë diqka tjetër. Na kejti na shku në emision pak më afirmu, pak me dhe me këshin me gjithë dikën, po më përdu me të thëmë ty edhe publikët, edhe kejtë aty në që në ndjekin. Unë personalisht që ju më shku për me dhezë, po rrasisht rrugës në dohë që shkëm veç për me dhezë edhe dashuru është. Kasin që vinë ekstra mu dashuru, edhe s'mujnë mu dashuru. Kështu që nësë për të fajsoj ty as vetën, as konkurentët tjerë, po sinqeresht nështë apsë është veç edicioni i porë, nështë shumë pak i kena dhuru,
atë onën shpirt në urë emocionale, na dërë shumë të spodi. Shumë interesant kjo farë punë. Shumë e vërtet. Ta është për rina për shioj në heshtje më pak, ha? Atë kam orë mundë me najtë pa pulla, ta o sa. Qaj e të bua, jetë të mirë me najtë sana, ka për gjimë të shanë. Me punë, si gjithë mundë. Qështë njëjtë. Ato elemente të tua, plava, nice. Atë ka mungu emisioni këtë detajë? Shumë. Për një mërë. Ekstrem pulla. E vërdet, edhe ti na ki mungu njëve. Nja dy javë, falinderit, nja dy javë kisha vos nevoj me pushu, për tani janë nisë me mungu, shumë. E kështë shumë e sytë e publikët, interesant, mirë. Po, a? Po. E shfrydzaj rosin me këtë moment me përshëndesh shumë Valionin, Antigonin, me falinderu. Respekt për jetë, i shola bashkunujna për mirë. Konkurentve meshkuj, me përshëndet përsa qërështë, si përshëndet jasnjë, për krejt, pa për jashtem. Folim ju kërku krejt konkurentve qika, vdjeme për gjithë situatë keqët ty, që s'ku mnajt atë ditë kërë dosh me komentu takimin, edhe njëm një keqë, së është një keqë, pa përshë që erë një moment ku mëjmë të kalëzu për në gjësinë asoj dita, edhe që ku më thonë atë të shpëtimi si jenit sinqerta, e ku më posë si moment të revojtë, se na ketë jemë sinqert edhe si jemë sinqert, na perfekt si jemë, po e këna posë fotin mu prezentu para njerëzve, me najt po pak të metat, pak aftësit. Shumë në normal që njëri luftën me ketë që akopën mu prezentu mirë, unë qasën tipi kam, për dhe shumica aty kanë qasën tipi. Po kjo është reality show, unë për veti nuk e një që e ku më dhonë 100% shumë sinqerisht. Unë ku mujtë halem alal me konë. Po ta është dhe i sot mësu është kallon, stres, presion. Apo? E vërtet. Atin qysh, une e di që je djali e mirë kështo, për një me edhe më ki respektu. Po ka njëherë ki radhën dikem tjerëve, se ata tjerët pa kjo në mundu më shqit më ngu, pa e më ranë si të publikut, kanë ofendu ka njëherë neve femnave si dhe mësë shumë. Ka njëherë ki ranë dikem të në, po... Po, jë më ranë dikem, po si në me shkujtë si femnat, kete kanë atë onën temperamentin që bujnë A, U, I, e kanë qef më livdu e kështu edhe vetë folkti që je 15 konkurentis më nësh ja, Samja, ajo është marri, se të së një shqit është 15 vetë, a se është morë, a pëllin që... Po, mundesh më konë vetë vetëja dhe mësë mund diku prej kërkujna, se onë, asë njëherë se më diku prej kërkujna, e më konë vetë vetëja gjithë. Po, nice, mirë, shumë, më vjenë mirë, që qërë që e konë vetë vetëja, edhe një mundu me konë vetë vetëja, po që ato rostë që bashkë të që pivërmente, që në ashtë ishin me ronë nivel tjetërit, dë bëjshin mësë me konë vetë vetëja. Unë atë në soherë ku më rezistu me nervat e mi, a ku më thonë, në është ta ketë ju më konë të uzim veti, po së këmë dosh më bëhë nervës pëse, veç më s'mi arri që limit të saj, saj. E që ajo është që bjen nivel tjetër. Edhe emisioni kotë mira, kotë këqia si gjithë dhe sen jetë. Nëse na i sen këmë përjetu kesh në emision, këmë përjetu që kjo që ju e këmë mojtë në veti, diqysha, vede nuk i këmë dhonë. Qiftin e dardit me shumë respekt, u martu i sholat rashëgut, ko jetë gjotë kejtë në regullë, po shumë zërduru qiftit i, ha, u, i. Ka shumë aty që e zdurru, valinjen për shembull në e kumposni për shumë. Jo në për përmend, pra se cili e ka zonë karakterin e vetë dhe personalitetin e vetë. Po, ma se është lamë të mira, po këm qef pak mi përmend, me valinjen një më përshëndit në njërë të mirë shumë, po... Unë e më të bjavej si Berhot, i këm shtin shvej, këm respektu, më s'këm menu që ndërtojnë qasën raporte. Ta është kërja njësë ke emision, njësë cilin ato hapsirat e vetë, edhe mbroj, ke veç pak, diqka mi thonë, talshej ke durën, na si na shku atëm i kopë dur njënë me tjetërin, po nëse pretendojnë me post pak të një shëqëri me zvete, se gjithë shka fillën me shëqëri, dhe të me kom pak ma me regullore, ju me shku ashtu rabësh që të pokën. A i hala është shëqëni që shekon ma arët? Me shumë i të më po, s'ku më livrit raportin, ashtu a me najkën. Pe i kejtëve nuk moj raportin me kri gorasin të cilin e përshëndes shumë, edhe e vlerësoj për ato që është, pa më varsisht a ju pëlqen tjerë vas ju pëlqen, edhe ajo si gjithë njëri ikona i të mejtë vetë, për mu është okej, okay, për nuk më boj raporte me të, për shkak që së të kena arrit me posë raporte asë, fillim, dore nuk më adha në fund, në regullë, s'ko lidhe, me jërëzën fulli, me ty e di që e këmë abit në qelë, me dosh me fulli, me Valentinën pa ashtu fulli, me gjemë shumicën, me krejt fulli. Po që kjo është kryesorja, se na po. Edhe pse s'kena dal qift, me na i kam bile me mejtë shëshni edhe me pas një respekt, kur të shihem. Qërë nuk i djetë kësoj punës qiftet. Edhe nuk i djetë jetës asë po, njëherë. Po, se na mujna sëtë mu njoftë, e lojna krejtë.
mas 5 mujt aku më dikën mbjeshk në rrej zemra, po fjolla vë bjen, po është një adin të sënë kur sënë thë, wow, keq. Po je njësë që ashtë i drejtimit, asha bëhet, anë mes vete, mes neva, me dikën jasht, asë bëhet kur ajo pun kërshmete. Normal. Veqë në qaj kësha sugjeru këta që vinë edicionin e dytë, 100% vetja, 100% sentimental, mi shprejnë djenjat, me këshyri realisht me gjithë fotën e jetës, ju me shku me kalzu, gojlona, gjëgjëza, së është ajë kujzë diturisë, emision dashurisë. Është shumë e vërtet edhe pëse nëse kena gjithë vetën. Ja, pëse e gjohin asë të dhije. Ska lidi, jetës nuk i dihet, po. E te qa me ndonë për vetën tënë, ku je pishman, cëllat pjesë, a kina i pjesë që do pishman? Pishman jam që se krejt ka njëherë kena gabua, po kuptan. I kom jep respekt dikujna që se ka meritu heq. S'po du me cek me emër. S'po cek. Ju s'po du me cek shtu me emëra heq. Unë i kom respektu krejt edhe i respektoj hala. Ju më konë normal, që ju më konë në emision edhe më rapa me raporti, ju më konë do me thonë njejt me ta. A kina i gjollë kështu që i ki super dust ose që mora raporti ma në gjollë? Mas njonin, heq mas. Se kom po vit, i respektoj krejt. A kina i shoqë të ngusht që e kebo shoqë? Shoqë të ngusht s'kom bo. Mi respektu, i respektoj. Këq kuptime kom pas ka njëherë me krejt në ashtë. Ku pëshe vetë mas emision? Me respektu ma shumë t'i e kom respektu gonën edhe m'ka ra ma shpesh me dal me ta me pi kafe. Përshëndesëm shumë. Dhe që ajo në ka idhnu pak Valenjo që në tregoj, tash është e vërtet, tash është nuk e di, po diqysh... Mërdi me qështë në lofe ola, se morë është... Po, normal, është e vërtet, po diqysh u prejka se kom pas shumë respekt për ta, po kuptan edhe... Sma mërmenja, në dhe që ka fulla i Valenjo, pa doshë me fëndu... Se jom njeri që e kur e respektaj dikan... Që dhe gonja i ho... Më vjen shumë rënd tani me fulli diqka për mua, po kuptan, normal. Dhe që doshë me mësu pisoj shumë edhe doshë... Po, në petë kam respekt. A kjo naj projekt, naj ide, naj diçka, naj pozitimësi? Mas emisionit, në me jetë normalit që shekon bo temen, se ndryshaj. Qa vjen, është e mjësë ardhën të one. Apo me nën nga të kronit, a largë kronit? Nësë është naj sen që kam më pëlqy, me vazhdu, do me thonë ko me vazhdu edhe në emision, naj sen. Amo, nëse më vjen nëjë mundësi që më pëlqen mu, normal, e vazhdoj. A të kujtojtë kërë të vetë shantë të tofë që amë nëmë për mu? Që amë nëjë për ty? Ka e kitë njëtë në mendim halo që ashtu pak o ke zbutë mu më dukët? Që dhe nga për të mundë? Po thua, pëse? Së ty, që ashtu pëndje, ma qërë. A din qysh, unë respektin e kom pasë për ty gjithmonë, apo këpton si djallë, se së më ki ofendu asë njëher normal, amo gjithë mund të kom respektu edhe e kom një respekt për ty se nuk jesi keq me mua asë njëra dhe kom qef apet edhe pëse s'kena mujt. Apet me mujt akima? Jo, jo. A u kësha të dhe e... Nuk mësu shashtres t'i halo, ka se zdoj. Edhe diqysh kom qef adin me më pas një raport mirë me ty se jesi shumë mirë edhe për mu jenë ideal shumë mirë. Me t'avru një pyqë tjetër. Para me ndur konceptin që po kryhet bota edhe e kena bisedin e lam të mirës, që amë kështë thonë? Jo, ta është emision, para me ndur po shujme të bota. Qa ko me thonë? Që amë kështë thonë për fëndër? Jeta vazhdanë. Qysh jeta vazhdanë apo jetës? Na po jetës, në letës, së shkjera... Shujme të bota që ka shleta. Së shujme të normal është. Filmin e Titaniku ta ke këqyrë? Jo. Për një me? Sinqerër. E kom këqyrë. A përshë se i njëti i halo me qasi filma. Nëjse, se po bujna pak hajgare. E veç për mu e kom për një mejë sjellë shumë edhe kom qef një respekt me pas për ty edhe. Fajnë tjerë, se me lanë kom shumë respekt e edhe në këtë pjesë. E përpushime, ku dhe i kush përpushime? Në Tiranë. Aja, ja. Nuk e di, dikon i kem, po se kom vendosë halon. Falë, si jëmë fëtë. Falë, po, asë kënë njërë për dalë halë shumë e zamë. Po, bre, ta zhvera.
E jo, jam ftof pak, po s'ka lidhe kalu sa. Klima, gjoma, qelë, kombinim, të mdo të dy. Po, bra. Qa me po kalu se jam. Ta shë është këtë takimi unë i fund, lëmë të nërës, me të sirë në vuna i takim, lëmë të nërës, pak kamera, vjente. Shtirë që vjene. S'kesha a thonë se, masë se kena gjithë vetën, për një tjetërin, na shësh një jena, kena metë. Para me ndër vetën të morë, të qinë pesë. Po, diqysh smoj se unë e kam rë... Të qunë malë, dikun, veç të lëbukës uj, edhe... Haloj njëti, bre, që shtë të të mëra. Para me ndër vetën, e. Ju, asë një. Që shumë rëbëm thuj, jo, kështë të bëm qatë kesh në shë publiku të lulli. Jo, po, unë e s'po kom qaf me t'jep shpresa t'ja po këtër. Që si një femën e jemi a që ma bëjke, që kështë njëtëm se i ke njona zemër. A nuk e di unë ato që ka thonë ty, jetën tone, unë e s'gudzoj me të dhonë shpresa, kështë qa që ajo përqmim Nobel, shpirtin e mirë, ajo. Se di unë e shpirtin e kam temin, që kjo që jam, unë e qa du me të thonë, ta thama, po këptan. Gëm, unë pëlqen më fëllirot me qika. Ani e bojnë atakimin tani mos me bo, apo këptan, unë së... Dhe të mjaftën ma buqefin, ashtë të nasin a gjollë heq. Përveç një fëshni edhe një respekt. A përveç një fëshni edhe një respekt. Po që me bo, tash jeta është shumë e pa drejti, e dhe ndikon po... E unë me konë ka unë e pa drejti, ka e drejti, aj zëtë në arit. Jeta është shumë e pa drejti, që të të lëndon ka një herë po. Anë në ashtë atakoj pa hiri, në i farë zebra, në i farë stacionit, autobusave, në i kona. Jo, asë një herë mos të dëshpru, se s'kera nevoj mu dëshpru, se jeta vazhdanë edhe në shta... A kina i palum? Qaj... Po dënë me kajta. Qaj 5 minuta. S'ko marrë me veti. Se se gëm di që ki me kajtë, se i kësha marrë. Jo. A kina i kanë me përshëndet kështu prej emisionit? Po, i përshëndes ketë Stofin, kamermonat, Stofin realizus, regjisorën, producentën Antigona Kotur e njerë, Valon Malukën, ketë konkurent, ketë shqiptarët ku dëqenë, ata që na përkrahën, ata që na ofendun, edhe ata i falem dërej se jënë kom pjesë bukur edhe pjesë zhvilluse për neve. Mos mi pos në ata, dhe me thonë s'ka kuptim, se nuk bën me në dosht krejt njerës. Ka pak po, ka pak nga ka dhim, dhe nga dhem, kërkon ajo pëndim ekstra, po si gjithë njerë, jena mësu. Êshtë normalit, dikush me dosht, dikush mës me dosht. Kësha posë që e njerë me t'ko për qofë, shumë me mejtë kujtim një tube për jetën, për qafim. A vesh një tube pa kështë njerë? Për shki një tube t'i kështë svedan e allo. O, zemë. Shumë që kemë një.